Greqia ka marrë masat e reja sa I përket parandalimit të përhapjes së COVID-19, që prek në mënyrë të drejtë për drejtë edhe shqiptarët. Kjo mas vjen një ditë pasi një qytetar shqiptar me shtetësi greke ka hyrë nëpërmjet doganës së Kakavis në gjendje të rëndë shëndetësore I prekur nga COVID, ku dhe ushtrua në spitalin e Janinës. Ndodhur në këto kushte autoritetet e vendit që janë detyruar që të rikthejnë masat ndaluese në kufirin me vendin ton. Nga data 16 gusht, cilido person që hyn nga Kakavija duhet të karantinohet për 7 ditë. Në njoftimin e bërë nga pala greke theksohet se nga dita e mërkurë kjo pikë kufitare do të qëndrojë mbyllur gjatë natës nga ora 22 deri në orën 6 të mëngjesit. Për gjatë kësaj fashe orari askush nuk mund të kalojë në Greqi dhe e gjithë kjo bëhet me qëllim që të gjithë shqiptarët ti nështrohen kontroleve shëndetësore, përfshirë edhe testin e COVID-19. Dogana do të jetë funksionale nga ora 6 të mëngjesit deri në orën 22 të mbrëmjes. Vendimi I shtetit grek vjen në një kohë kur numrat e infektimeve me COVID-19 në vendin ton janë në nivele mjaft të larta, krahasuar me numrin e testeve që kryhen në 24 orë.